Mirë mbrëma të dashur privista. Ja ku po takohemi për një sezon kretësisht të re, por me ca modifikime të vogla. Po e nisim së bashku këtë aventurë në një rrugë të shtruar sigurt nga një punë e palodhshme e një ekipi të jashtëzakonshëm të cilët punuan me vite të tëra për më shumë se një dekadë që ta mbajnë Priven në maja të suksesit. Para se të shkojmë në storin e parë, nuk kemi se si mos me përmend bashkëpunëtorin e kamotshëm Frutin. Andaj unë po zgjedh një pije që është Drez, për gjyshe strawberry. Shkojmë. Mbrëmjen e sondme, po e nisim me atë që është po tuaj se e pa mundur të shohim në intervista. Por, Liberta Spahiu nuk kishte se si ti thoshte jo 25 pyetjeve të Prive. Andaj, ndjekim 25 përgjigje të saj për ballë gazetarit Angel Hamiti. Përshëndetje Liberta, përshëndetje. Përshëndetje Angel, mirë se të gjeta në dyqanin më të bukur në Kosovë. O, dyqanin më i bukur, një super hapësirë për me gjiru 25 pyetje. Po besoj, veç 6 mujtë të fundit janë 250 kërkesa për intervista, po... dhe jo vetëm 6 mujtë të fundit, me vitet të tana, po... Që fredin shumica e dinte dhe te që une nuk i kam fort me rak intervistat, se më ka shku të njetat, po e bua emisionin me intervista për tjerë. Asa me fat jo mund që nuk më thu, jo po më thu po. Shumë je komentu me vite, po edhe kove të fundit koqa shumë. Fakti që u bosh shkputja 2 mujore prej Prives, një falë jam të mire në Prive Reality me një anar, të bo një fokus të thashe theme dhe qëla ke gjema që dishme nështë të qeki një kove të fundit për vetën? A, se kur tha thashe theme, nuk kujtu në plot do që bohën ko pas kohë qdo dy të njavë, po thashe theme jam e fundit që kom një edhe që më ka shti me kesh është që halo pa e treguna që Priveja ka me vazhdu edhe ka me ndru prezentusja, kishim pas qitë për i pune, qësione. Aj, me dhet, haj me dhet, po ku qitë e Liberta Spahiu për i pune? Pak ma kreativa ta që i shpërndojnë këto mundësisht. Moment të shënu, mas 14 vjetë e 15 fujse e le Priven. Pse bashtash edhe pinishtit 10, sa të dhemt? Me më dhimt, Priveja është dyqysh se një pari jemi në televizion, në fakt i dyti, po ma i dashur edhe ma i pëlqymi, se i para ka qenë ora 7 me dinën e emisionin e mëngjezit. Me më dhimt, nuk mu ka dhimt shumë, për arsye se menoj që Liberta në Prive si prezentuse e kaloa vetëm bile dhe pak ma herët se momenti që kom vendos. Vazhdoj me qenë si producente e emisionit, e kemi mbresën si prezentuse të re edhe na si ekip do t'jemi pas emisionit Prive dhe normalisht do t'cilim ato që a kemi t'cil për 15 vite showbizin si na mas mjeti kërkursu në bankë, kështu që mos t'vazhdoj me lavde për neve. Kur the, u dash për nashta pak me heret, valoj fajtori o mund të pak të më për një 4 vitet e fundit, ko gja presion ku mbo dhe pak edhe pak edhe pak edhe pak. A, ti me t'pas në ngu t'i dash edhe pak me vazhdu, po... E ke shumë kopë 2013. Je pajtu edhe ti këtë herë, kështu që jena njo. Jem pajtu e vërtet. Mbresa ndonë se, si prezentu se, parolin e producentës, e ka pak ma të letë, si kur e ki barën për si, për edhe me story edhe me personaje, është tjetër gja, që atë du të me pas parasysh, në ashta një këshilë që ja jepë mbresës? Para se të gjithasht, duhet me qenë vetë vetja, edhe me folja ashtu që shkletë edhe në përgjithshmëri, sepse në momentin kur mundohesh ose donë me folë, si për shembul fojza, me gramatikë, po besoj që delë për i vetës edhe nuk do këtë mirë në ekran. Kjo nuk vlenë veç për mbresën, po për plot prezentuse ose edhe prezentus të ri që dojnë një fut kësaj pune. Qa duhet me pas parasysh që nuk mundet me pas kur gjo personale, sepse mundet mira në ndërkohë me i qitë storje edhe ish frajerat ose disa shoqe me cilat nuk fletë moje, gjanat të tila që shumë ka ndodhë mund gjithë. Këta pe fletë nga përvoja, kështu që nothing personal in Prive, ja? Asgjë personale. Në krejt të vite, laj me storje, nështë edhe njerëzve që si ke pas mirë në X periudë raportet me ta, për cilin storje ose lajmë je pishma nështë ta pak? Thuvala, që të jak nga të pru? Priveja qatë shumë storje dhe materiale ekskluzive ka sjenë për këto vite që nështë ta munal me menu mesim shumë gjatë dhe s'pëdi kanë me vequ, po pishman, ose që më ka ardhë kash ka qenë një storje që ka të bëj me fitness. Pe di shumë mirë, këtë kësisht kom një gjithë gjishtin të. Ata tjerë një të qikiratin. Dijet, kjo është legjendë publike, kështu që e thojnë kejtë këtë sen.
Një personaj që e ka derën e mbyllën prive. The kur gjë personale, po s'po t'ja kona një që ka derën e mbyllën. Derën e mbyllën prive, Angel, ata veç nashta e kanë mbyllë vet, me raste, po ta një nardha pet vet kanë trokite dhe vet e kanë hap, po kështu dikujt me a mbyllë derën si emision, si s'ka ndodhë dheri sa das njëherë dhe s'ka me ndodhë dheri sa t'jemi gjallë me ta. Un po thëm, hajlë sy më ka Robert Berisha që një 7-8 muj nuk e di pse pak me arsye pa arsye, edha e ka derën qela. Po, valojnë me këto deklaratat e fundit cilat nuk e di prej kajt po i vinë, sepse Robertin e një që 200 vjetë dhe raportet me ndatë që që ka ceke dhe vetë, sidomos me emisionin prej vetë, gjithmonë kanë qenë korekte. Po, fakti që i eftyrë publike dhe normalisht nëse ndodhë diçka me ty, of course që prej veja, ka me qito se ka me transmitu, e që tash, s'jom shumë e sigur të kove të fundit a e kalon derën mshel, apo qelë po letësi. Kalon, i kalon. Nëse dërini se privejnë për i zerës, cilën rubrik e kishë shduk? 60 sekundë që një, jo? Jo, 60 sekundë që është dyqysh vullë emisionit privej, qëllë edhe vazhdojnë me u martë si shembol dhe me u kopju prej shumë emisioneve tjera. E kisha hek ndoshta rubriken të pathënat e kësajave që kemi pas shumë vite përshkak se e kemi portalin për lajme që i qesim në kohë. www.prive.al 24/7 për krejtërisit e shobizit vendor, po kove të fundit jena të zhëru pak edhe në ndërkomtarë dhe pak lifestyle. Krejt ka pak. Qyshi ka me të emre emisionit? Nuk e din, zdia e din shumë njerë, zdia kena folë, edhe kush është zoni mrapa? Prive! Emisioni, emri emisionit i kam bet prej fillimeve të klanit, prej Armand Shkullakot, i cili ka qenë emër që nga ka pëlqy komplet që a kena qenë në klan në atë ko punëtorë që kemi qenë pak. Si a huqë mandi? E vërtet, shumë e sakt, edhe zoni mrapa prives është zoni i Raimonda Shdrelës. O, bo, bo, do me thonë kjo ke pevasi. Dhe pasi dhe shumë pak e din, ose e din vetëm ata që në atë ku kam qenë punëtor të klanit. Dhe me thonë, me qitë në 2024 dhe nërështë zoni i njejt i gazetarës e njërë që flet për Prishtinën, për kryeqytetin në një televizion tjetër. Dhe me thonë, nga showbizi në qaj zvos. Besoj që kërkujna si kishku menja. Ja. Paralelisht me priven super sukses Big Brother 1, super super ultra duper sukses Big Brother 2, dy projekte që majnë vullën tane në aspektin ma të rëndësishëm njerës, pa njerës nuk bot një format i tjil. U kry Big Brother 1, u kry dhe Big Brother 2, bile këta 2 t'ja ka një ca pak edhe mu harru, dodo. Të që mujna me folë shlirë, mujna me thonë favoritin e 1 edhe favoritin e 2. Kesh të janizmi me nu, po mu do këm pak. Një, dy, tre, e cakt ajo që tha që disa edhe jo në arru. Edicioni parë ka qenë për mu po flasë ma, kom pas një loj, jo treme, po stikleti se apja që lojma, po delë që ashtu që shumë planifikohet, a janë personajët e dura, po kanë qenë shumë fantastik dhe favoriti jemë mëj me thonë që nuk më me tek në është ta vetëm një, po me që privet ashtë tu që do tjetë me mbresën, mbresa është edhe njona prej top 3 që kom pas në sezonin e parë. Favorite, qika e tezës. Qika e tezës. Edhe në të dytin, pa dyshe me Dona. Ish bi në lejdi, të rrërëra, ikona e Big Brother 2-shit, e Dona James. Po, ko dhe si që po besoj të kanë zhgënjy në ashta pak? A, zhgënimet janë, adin qysh, jo, veç për Big Brother, po në përgjithsi se kimir mëngjezi, se ajë herë që i qelë syt e ki një zhgënim për dikujt për afert, po se ajë përket personajëve, apo karaktereve që kanë qenë në Big Po, shumë e vërtet që prej disave jëmë zhgënju shumë, sepse mas gjitha ti bumi, mas gjitha ti rikëtimi, mas gjithë atyre gjërave që Big Brother ju ka dhënë atyre pas një kohë që nështë edhe ata vetën e kanë harru, s'pe di për që farë arsye në emisionet të ndryshme, ose edhe në rjetët sociale, gjdo dytë në fjallë kanë tu folë për gjana rrëth bigot, rrëth produksionit që deep down, thell në shpirtat e tyre e din që së është ashtu, po hajt me që është momenti i tyre, le që zgjate dhe një muj. Ma një mëre se bigu kryhet, harrohet. Vjen tjetëre, plus jetë ashtë dhe gjatë, showbiz është i gatë, pritë e për cjellë, nështë adhike njona Big Brother dikur edhe në këtë rast, shkon. Gjulli. Fiksimi yt i kove të fundit. E, fiksimi jam i kove të fundit është ai fiksim për të cilin mu asë nuk ma kishte marrë mendja që ka me po asë fiksim najherë, është meditime dhe për këto meritat i shkojnë profesorishës tem të dashur Soada Pajaziti, pa të cilin une asë
nuk isha ullë 2 minuta me provu me meditu, e lema me vazhdu me muj e muj të tëna, edhe sot me e cilësu vetën, si do mos të shoqnia jeme, si një vajzë që din me meditu edhe që ju fletë të tjerve, se sa është i mirë meditimi për ta, logarit e Angelone. Do me thonë që kjo është arsyeja pse Liberta s'po bëhet nervoz. Është një pjesë të madhe të faji që unë zbuna nervozë ka meditime. Dorën se amëna ke po pak marak, si në mësu më të po nervozë. E po nuk shko njës të gata shdojt të flakrim. E vërtet. Një eksperiment duke që ma nuk kime bo asë njëherë. Je trendsetter, kjo është diçka që dihet, eksperimentën. Ko pas kohë, diçka që s'kështë bo ma? Me, sa i përket stilit edhe veshët, me eksperimentu, kisha pas qef me eksperimentu dere në moshën që mos mëj me hec, pa varsesht që thonjë, ose ta që ke bo do vjetës mundesh me vesh, për shembol, shorte, vesha. S'kisha bo, e kom pas një periud para një 6 vjetë, që që kom pas të okcion mas mirë të qështu, kom i kom prej shkort edhe i kom bo korp zeza, kur mos e boja qen. Nuk është energjia natyra jote. Nuk më shkon. Dark mode, no. Mirë shumë. Një video në TikTok, sa ko të merë? Ato video tua virale, spontane, që ashtu si prezentimi, si gjithë shka që bënë këtë jetë, 100% Liberta. Po besoj si të merë shumë ko? Jo shumë ko, si do mos ato pjesë ku dona me majtë me në teksin, se qka e thëtë. Personajet e TikTokët cilët janë pa numërt, e bëj me shumë knatësi, me shumë qef, ka njerë nuk kam shumë ko, ka njerë mes në TikTok ka 2-3 ditë të bo video, edhe adin që është ma interesantë janë Angel, që kove të fundit, njerë që pujtë akojnë rrugë ose qoftë edhe këto në dyqan, vinë me mpytë edhe me dalë në shtatë në fotografi prej videove TikTokut ma shumë, se sa prej 15 vjetëve. Pedin të është për qëka e kom fjallën. Po më pëlqen mu që kjo që e the, po hajde. Është koha TikTokut, kështu që it's okay. Besaj asë mami të lirije nuk i pëlqen, se ekrani televizioni është nishi për ta, TikTok është dësh. E vërtet. Këto jo me mami. Të njëtën të të kopju, qaj u fu fanseve, ama atyne të fshehura. Ka njerë në fillim, kër ishë atë më kopju, u bëjshë ajo pak nervos, për më dike i natit, pse? E tash, më vjen shumë mirë, se të qysh nina mirë, pse ja jabë dikujt një ide mu vesh, a jabë dikujt një ide qysh mi ly këto, qysh mu ly, për ato që të thati, sidomos që më përcjelin me account e fake, ju kisha sugjeru, të qes pak, në ashtas peprishi mikrofonin, një prej parfumeve që unë jam të e përdorë është nga një shan 100 Silent Ways dhe është fantastik, po fatë kështisht nuk i një tera për mes kamerës, kështë që unë nuk jam përshdojtë këtu, mund i më ardhë me provu, e nësi u pëlqen me marë se... A, din që a muj me thonë që masoj intervjistë të sen i parë që të takon me bosht, mi që do përësit të stafi që të përësit në stop, se këj parëvim, dhe i gjithë në masiftari... Ose mi marë dhe nalbi, se nashta këtu ka një e pat. E, okej, për posë Prishtina malë dhe nalbi, se këj parëvim shkoj, e pat. Do me thonë nuk i kanë meta dhe shumë stokut egzistus. Playlista jo të ka pak shqip, në insta story e dim, Art Bati, kë, aj, setet... Saj përgjën playlistës... Që jënë pashtu një hapsir e kopjuar, me sa përshë, po a ka shqip. Sot më ndezë këmë marrë një playlist shumë të fort anglesht. Po shqip ka, aty këtu në i kong, kove të fundit kryesisht kong e Dafinas e qiret. Po, do t'i këtu ka të mirë për dalje me kong Dafinas. A u kone herë dashni me raki në playlist prej Florit e Getit? Qyshi o mëre, në disa herë, u kone, bile ko pas kohet, kur e një kështu rrugës me në i kërë, ki e lypi se se kom të bo me safe. Ki e lypi të sërqë edhe e lëshoj edhe ngoj. Me raste. Për ty, cili ma talent, MMV a FM? Të dy të kanë të vetën, po për ma talent, jo vetëm në mes kësën e dyve, po në përgjithsi, FM djetë. One and only, kanë të autori mirë njohur. Kurina të këto shkurtesat, FM, më shëshë, është një që takon ty. Unë personalisht kom të regjistru me në telefon Liberta më shëshë. Amo veç një njëre ka lënë këtë shkurtes. Që është historia kësa shkurtese që i bjen gatë mbretresha e shobizit shqiptarë? Është shumë e vërtet edhe më shëshë një pejtë mas shpesht edhe ma të pak dhe jetë që më thirë edhe ata njerë të ofërt, po, origina e kësaj, novke nëse mu i me thonë, është nga i madhe Kaci Leshe. Që në momentet kër na e kemi fillu me priveje, me store që kishen klikimet shumëta dhe ishin senzacionale, për Kaci në atë moment isha mbretresha shobizit shqiptarë, sepse si pas Kaci veç mu më të të qenë dhe veç të onë e veshen. Allah i dorë në zemë e pjesë e kohë, pak e heqë kam dushu diqka, njejtë është qysh... Edhe una...
Që e mo, nëjse ti ke ndryshu, veç më e mirë. Faleminderit. Edhe më e mirë po. Po nalim pak te Eksat, se ko që e ki do foret forta në TikTok me Eksa, a është e vërtet që Eksat e Libertës mesin me pasoja? Rane kam pot, rane kam alopo, veç duhet mi avo trunet shtrat. Se ka ljumë se o gjithë shka. E madhja, Dona James, të kuptova që është e vërtet. I përmledhëm ko që do senet personalës, të karierës, po nuk të abona pytjen që rani është më të abo, po e lash për fund gjora sështë. Në fegjë vizor, Liber, 15 vjetë, shtator, korek, gjdo javë, në raste, edhe gushti nuk e nalë që me privjeri okay. Edhe, se shumë punëtore ke qëllu, tash kur në ekran, ose me qka mund është me na thonë prej pjesës e televizorit? Në fakt, kur tha që 15 vjetë, se sot kushkova më bugati për emision, ato qikat e selë më në pyqen në që ka ndodhe, qyshe tek, edhe unë ala me menu për 15 vjetë, që është një herë nuk om ditë me thonë, vala u lodha, ose së pëmoj, tu bo sene për emision, që edhe mu vesh 15 vjetë, asë një herë një soj, një herë një avë është shumë të soj. Bon. Në projektet të tila që kanë më zgjatë me dekada, nuk besoj që dhe të ashtë një Libertën mu, po në projekte sezonale që mundën më zgjatë 2-3 muj, ose patenta që blenë, se jo, po jo që tash me njerë, du milion pak ko vetës me u marrë me Libertën ekskluzivisht, se që ashtu kom thonë 2024 ta kom u marrë ko me kryveq me Libertën, edhe normalisht me dyqanet me zënë dhe parfum Prishtina, që jo që s'jo marrë ma herët, se tash me nuhë njerë që unë aden, po mu fokusu ma shumë tek Liberta. Me prive, merëm bashkaresht unë, Mirandi, ti, Blinera, Mbresa, edhe besoj që jena on top, balancat. Me besu s'ki nevoje se vise ajo dihet, kështu që për ju uroj edhe vetës edhe juve një sezon fantastik, edhe me materiale që shdi me i bo vetëm na, edhe shihemi që do të premte në ora 21:30 me Prive, me stafin e ri, edhe me prezentusin e ri. Indylla, u kry se u kolla. U kry, faleminderit Liber për 25 përgjigje tua. Faleminderit ty.